Ramiz Alia dha urdhrin e goditjes me armë. E dini ju këtë? Kështu fillon rrëfimi tronditës i Vitos, bashkëshortes së Hysni Kapos, publikuar në shkurtin e vitit 2020. Kujtesa se ka tradhtuar, edhe pse në moshën 98 vjeçare, ajo preferon të mos i marë brenda varrit misteret që mbuluan vdekjen e udhëheqësit komunist. 23 shtator të vitit 1979, në moshën 64 vjeçare, Hysni Kapua krahu i djathtin Verhoxhës, ndroi jetë në një klinik të Parisit, me vendim të komitetit qendror u dërguar për të kuruar atje, i shoqëruar edhe nga mjekët shqiptar. Po cilat janë dyshimet e ngritura dhe ku mbështeten ato? Dhe më shumë se kaq, kush e dëshiron të vdekjen e Hysni Kapos? Ishin të interesuara zbulimet e huaja, apo klanet brenda regjimit komunist e shikonin si pengesë serioze? Ky drejtues i lartë kishte autoritet të padiskutueshëm. Ishte natyrë karizmatike dhe mishëronte besnikri ndaj kauzës të cilës ju përkushtua qyshnerinin e tij. Njerëzit e shikonin me ndjenjë besimi, krahasuar me udhëheqësit e tjerë. Pse mos ta themi? Dinte të punonte pa zhurmë me bujë dhe kishte fituar respektin dhe dashurinë e qytetarëve, kryesisht në qytetin e Vlorës, sepse ata e njihnin më mirë, ndodhi që u sëmurë. Pavarësisht trajtimit veçantë që kishin antarët e biros politike, e po gradet shkonte gjithmonë me pushime. Herën e fundit qëndroi 2 javë atje, tokmen Verhoxhën, dhe dilni shëtitje çdo ditë. E vizituan herën e parë grupi mjekëve që mbulonte udhëheqjen, pastaj në një klinik të Parisit. E kontrolluan për dhimbjet që kishte, në përfundim të analizave konstatuan se kishte kaluar një infarkt, vetëm kaq. Pastaj u kthye në Tiranë. Hysniu ndjehej i lodhur, pas muajit korrik të vitit 1979 e çuan përsëri në Paris. Vito Kapo nuk e informonin për trajtimin mjekësor që i bënin bashkëshortit të saj. Po përse vallë, kujt i shërbente kjo fshatësi veprimi? Ylli Popa nuk solli asnjë dokument të rregullt nga klinika në të cilën kurohej Hysni Kapo, sepse nuk i gjeti ato. Cila dori kishte zhdukur? Mos valdo një mjek shqiptar ishte porositur për ta bërë një gjë të tillë? Vito Kapo nuk dyshon të kasnjëri prej mjekve, madje flet me konsiderat. Edhe për interesimin dhe për kujdesjen maksimale të Mehmet Shehut flet me ndjenjë respekti e vlerësimi. Por gjuha shkon atje ku është të dhëmbi sëmurë. Ajo shpreh rezervat e saj dhe dyshimet serioze për qëndrimet e Neçmi Hoxhës dhe ato të Ramiz Alis, i cili shkoi në Paris gjoja për t'i qëndruar afër Hysni Kapos. Qysh atëherë filloi keqësimi i gjendjes shëndetësore të Hysniu. Ky i fundit, i tronditur nga analizat e shumta e pakuptimta, i shprehu shqetësimin e tij Vito Kapos, e cila i qëndronte pranë. Pikrisht në një moment t'ill, shkoi mjeku francez dhe i hoqi tubat e oksigjeni, pasaj agent që i përcillnin serumet. Vito u shpërtheu me të qara dhe të bërtitura, e nxorën nga dhoma. Mirë po i pranishëm ishte Ramiz Alia, me sa duket ai kishte planifikuar çdo gjë, deri në detaje. Pas këtij veprimi, Hysni u vdiq, me njëherë. Pas një viti, bashkëshortja Hysni Kapo stakoi Enver Hoxhën dhe i shprehu hapur dyshimet e saj. Enveri i afroi bindjen e tij për vdekjen natyrore nga sëmundje pashërueshme. Vito Kapo ndjehej e superiuar nga spionët që dërgonte Ramiz Alia. Vërtet interesante, apo jo? Është do me thënë se ajo çfarë ka bizetuar Vito Kapo me Enver Hoxhën në njërin prej takimeve tyre kokë më kokë. Vetë Enveri më ka thënë se herën e parë kur shkoi në Paris, në vitin 1978, Hysniu ka dashur ta helmojnë. Po, më ka thënë Enveri vetë me gojnë e ti, to janë fjalët e Vito Kapos. Po cilat ishin marrëdhëniet e pashprehura mes Enver Hoxhës, Hysni Kapos dhe Mehmet Shehut? Hysni Kapo kishte përgatitur një libër, me sa duket e parandjente fundin e afërt të tij. Dorëshkrimet ja dërgoi Enver Hoxhës për t'i parë. Vito Kapo e thirrri Enver Hoxhën në takim dhe i tha të merrte dorëshkrimet e Hysniut. Pastaj thirrri sekretarin e tij, Haxhi Krojin. Ky i fundit tha se dorëshkrimet i kishin marrë, domethënë ishin zhdukur nga Neçmia. Po pse? Dhe pse pikërisht pas vajtjes në Paris të Ramiz Alis? Gjendja e Hysni Kapos u keqësua me ritme të shpejta gjithë sa ditë. U hoq një gur i rëndë që pengonte rrugën drejt pushtetit. Pasti,
radhën e kishte me Metsheu. Faleminderit.